Këtë vit, festivali Sunny Hill do të ketë një lokacion të ri. Edicioni i tretë i tij besohet se do të mbahet në Bërnisë të Poshtme të Prishtinës. Hektarë në Bërnisë të Poshtme, pra në parcelën prapa meje, janë dhënë në shfrytëzim festivalit Sunny Hill për 99 vite. Në këtë vend pritet që të mbahen edicionet e ardhshme të Sunny Hillit, derisa këtë vit do të mbahet në muajin gosht, edicioni i tretë i këtij festivali botror. Kuvendi ka miratuar propozim vendimin për dhënien e tokës në shfrytëzim për 99 vjet, kompani Sunny Hill SHPK. 26 asambleist komunal kanë votuar pro vendimit, 19 kundër dhe 3 kanë abstenuar. Detajet e kontratës të negociuar mes komunës e kësaj kompanie, të martën i bën me dije ekzekutivi. Gjitha jo hapsin, në 60 ditë që përmenden aty, jënë për festivalet ndryshme, për mundësit e ndryshme të krye qytetit. Po ashtu, kemi kërku që edhe gjitha jo zonë, kur nuk është e shfrytëzume, tjetë park, në më thonë është e hapun për publikun. Po ashtu, nëse angazhohet aty veprimtari tjera të cilat nuk kanë me qenë asgjë, nuk kanë me pas aty hotele, sepse jemi marrë vesh, jemi kuptu me këtë cenë dhe është në kontratë. Po ashtu, i ka edhe clauses, që dhe më thonë nëse në periudhë kohore nuk organizohet Sunny Hill Festival, atëherë toka i kthehet Komunës Prishtinës. Investimi për rregullimin e kësaj parcele do të jetë milionësh, thon nga fondacioni pjesës së cilës është edhe këngëtarja me famë botërore Dua Lipa. Shuma e përgjithshme për 7 vitet e para të vendit të lokacionit të ri shkon deri në 7 milionë euro. Ideja është që parku i Sunny Hillit, ashtu e kemi shujt, të shëndrohet në një park publik ose në parkun më të madh publik që ka Prishtina, edhe i cili në momentin që përfundon festivali të lihet i hapun dhe i lirë për qasje për qytetarët e Prishtinës. Kështu që një familje mund të shku me fëmijë për weekend ose gjatë javës me shëtit në zonën e parkut, do të ketë mija druj të mbjellur në park, do të ketë hapësirë të gjelbërt, të rrethuar, të ndriçuar, me ulse për park, fusha sportive. E kur parku Sunny Hill të ndërtohet, atëherë në shfrytëzim do ta ketë edhe Komuna e Prishtinës, por edhe qytetarët. Ideja është që Komuna e Prishtinës ta përdorë hapësirën e festivalit Sunny Hill për ngjarjet e mëdha publike. Ta zëm festën e pavarësisë, ditën e fëmijëve, nëse ka koncerte publike që dëshirojnë me mbajt, ti mbajnë në hapësirën e re që ndërtohet. Edhe kjo pa asnjë kosto për Komunën e Prishtinës, përkundër faktit që investimi po bëhet prej Sunny Hillit. E kemi përcaktuar atë sa kemi ditë që komuna mundet me pas nevojë për ngjarje publike. Mirë, po natyrisht ajo është hapësirën që po ne jepet neve në shfrytëzim. Ideja është që të jetë publike dhe për gjitha ngjarjet publike që Komuna e Prishtinës të ketë nevojë, të vijë dhe të organizojë natyrisht mirëmbajtjen dhe sigurinë dhe pas tërtin të ruajmë bashkë, sepse është investim që po bëhet edhe për qytetarët, jo vetëm për neve ose për Komunën e Prishtinës si institucion. Për më tepër, ndikimi që ka ky festival pritet që t'i kthejë gjallërinë Prishtinës edhe në aspektin ekonomik, por edhe vizitorët nga e gjithë bota do ta kenë mundësinë që të shohin kryeqytetin. Festivali Sunny Hill Festival ka pru 8-9 milion euro të hyra për kryeqytetin. Edhe për këtë vit Sunny Hill pritet që të sjellë emra të mëdhenj botror, por ka edhe risi. Kemi më 3 natë të festivalit me 3 zhanre ndryshme, po kemi edhe një natë shtesë që i bie dikon rreth 30 artista më shumë do të ngjiten në skenën e Sunny Hillit. Do të ketë hapësirë të re për akomodim të skenave të ndryshme, do më të nuk kam e qenë vetëm një skenë kryesore, po kam e pasë skena të tjera në festival. Edhe shumë risi, shumë performanca që natyresht dëshiroj milion befasi për publikon. Biletat veç se kanë dalë në shitje e interesimi për festivalin është i jashtëzakonshëm. Çmimet fillojnë nga 70 deri në 250 euro dhe festivali fillon me 4 deri më 7 gusht.